Shkodra është bërë përfituese dy projekteve të rëndësishme për ekonomin blu. Lajmin e dha vetë Ministra e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural Anila Denaj, e cila bëri me dije se projekti I parë është ai mërkatës së peshkut dhe I dyti për zhvillimin e peshkimit artizanal në bregdetin e Velipojës. Implementimi I tyre vjen si pjesë e paketës së madhe për 25 milion eurove që qeveria italiane I ka dhënë Shqipërisë në formë kredie. Është aprovuar kredia e qeverisë italiane për 25 milion euro për ekonomin blu. Ku aty ka dy investime për qarkun Shkodër, është markata e peshkut dhe një vendodhje infrastrukturore për peshkimin artizanal në Velipoj. Unë shpresoj që e gjithë kjo që po bëjmë sot, jezanahilla e shumë prodhimeve nga ujra tona që të tregtohen në standardet e dura ndërkombëtare dhe për sjell më shumë ekonomi dhe turizëm. Shumë falenderoj ministre, edhe për ne vënë në prioritet e gjithë ekonomisë blu, sidomos për Shkodrën, që ka këtë dimension në qytet shumë të rëndësishëm. Markata është një lajm shumë I mirë që më për ne, markata e peshkut që do të vendosë ta bëjmë diku afër në Zdrale, do ta kombinojmë me tregun tjetër të kutaferimeve atje, po kështu në Velipoj. Por edhe kjo që bëm sot, mendoj që është një shenjë e mirë për rasatin, për krapin dhe për binin që do t'i futsim në do t'i hedhim në liqen. Shumë do doja që të kthejmë ta kthejmë këtë punë në sistem. Do të thonë, dhe ajo është puna jone për bashkët, që kjo punë të jetë jo vetëm sot, por ne në vazhdimsi, na mungojnë sot ekonomia dhe sistemi I prodhimit. Shumë mirë që kemi bërë këtë. Mendoj se kemi nevojë të bashkëpunojmë për ta krijuar dhe një sistem ekonomik I cili ta prodhojë në mënyrë të vazhdueshme këtë. Liçeni për ne nuk është vetëm peshkimi, siç nuk është për ju, është turizmi, është sporti, ka një marrë një dimension tjetër për qytetin tashmë dhe ne jemi shumë gëzuar që ekonomia blu e juaja mendoj parashikon edhe një dimension tjetër të zhvillimit liçenit. Për Shkodrën, liçeni është një nga asetet më të rëndësishme që kemi. Gjatë vizitës në kryeqendrën e Veriut, ministra Denaj dhe drejtuesit vendor pan nga afër edhe hedhjen e 40.000 rasadve të peshkut në liçenin e Shkodrës, që ndihmon në shtimin e krapit, proces që realizohet për herë të parë pas viteve 90. Duke shfrytzuar këtë moment, ministra Denaj ka kërkuar prerazi nga organizata menaxhimit peshkimit, policia e shtetit dhe institucionet e tjera ligjzbatuese ndalimin e gjuetisë së paligjshme në liçenin e Shkodrës, pasi përtej hapave pozitiv të hedhur në këtë drejtim, ende ka denoncime të shumta për vijimin e gjuetisë së paligjshme në këtë pasuri ujore.